Miliona njerëz u përballën me një çoroditje të sistemeve të transporteve vigjiljen e Krishtlindjes, pasi përhapja e variantit Omicron bëri që të anulohen mira fluturime në Shtetet e Bashkuara. Kompanit United Airlines dhe Delta anuluan disa qindra fluturime, pasi sikurse bën të ditur në njoftimet përkatëse, Omicron ka pasur një impakt direkt tek ekuipazhet. Në Evropë, kompania gjermane Lufthansa deklaroi se po anulonte gjithashtu një dyzin fluturimesh ndër Atlantike, jo vetëm vigjiljen, por edhe ditën e Krishtlindjes, për shkak të rritjes së rasteve të infektimit tek punonjësit e saj, përfshirë pilotët. Në mbar botën, sipas organizatës ndërkombëtare të aviacionit civil, janë rreth 50 milion persona që kanë planifikuar të udhtojnë me fluturime ndërkombëtare gjatë festës së Krishtlindjes dhe asaj të ndërimit të viteve.